Për kandidatin e Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, punësimi mbetet një prej sfidave kryesore, sfidë e cila kërkon zgjidhje. Kandidati i majt gjatë një takimi me banorët e lagjes 8 në Durrës, ka prekur këtë temë duke theksuar se ndërtimi i parkut industrial do të ofrojë hapësirat e nevojshme për hapjen e bizneseve të reja, të cilat do të krijojnë edhe vende pune. Armiku jonë është papunësia, armiku jonë është varfëria. Dhe ne duhet luftojmë ato me mjetet për të zbutur. Dhe një nga zhvillimet më të mëdha që ne mund të sjellim për Durrësin është krijimi i vendeve të reja të punës. Jo larg nga këtu, në zonën e spitalës do ndërtohet një park, një zonë lirë industriale, e cila do të hapi mira vende pune, në të cilën bashkë me qeverinë shqiptare e kemi përcaktuar atë terren 480 hektar tokë në dispozicion të zhvillimit të sipërmarrjes, për të dhënë mundësinë që investitorët të huaj nga perëndimi të vinë të shfrytëzojnë facilitetet që qeveria shqiptare po i jep me taksat ulta, me zyrë financiare, doganore, bankë sa qendre, për të dhënë mundësi që investitorët huaj mos shkojnë në vendet e rajonit, po të vinë dhe të investojnë në Shqipëri për të hapur mundësi zhvillimi dhe për të rritur numrin e vendeve të punës. Njëkohësisht me banorët e kësaj lagje, kandidati socialist Dako ka diskutuar dhe problemet të tjera, veçanërisht ato në infrastrukturën urbane, duke premtuar se urbanizimi i plotë i zonës është pjesë e programit të tij për mandatin e ardhshëm.